Kina ka reaguar ndaj sanksioneve të fundit të perëndimit ndaj Rusisë. Sipas dhënësit të Ministrisë së Jashtme kineze, heqje e bankave ruse nga sistemi SWIFT nuk është në bazë të së drejtës ndërkombëtare. Kina nuk e miraton përdorimin e sanksioneve për të zgjidhur probleme dhe aq më tepër kundërshton sanksionet e njanshme që nuk kanë bazë në të drejtën ndërkombëtare. Praktika ka vërtetuar prekohor se sankcionet nuk do të zgjidhin probleme, por do të krijojnë të reja. Kjo jo vetëm që do të rezultojë në një situatë ku të gjitha palët do të humbin në ekonomi, por gjithashtu do të ndërhyjnë në procesin e zgjidhjes politike. Pekini apsenoi për rezolutën e Këshillit të Sigurimit të OKB-s të premten, e cila mund të dënonte veprimet e Rusisë në Ukrainë. Megjithatë, zëdhënësi i zyrës së diplomacisë kineze tha se marrëdhëniet Kin-Rusi nuk synojnë të kundërvijnë një palë të tretë. Kina dhe Rusia janë partner gjithëpërfshirë strategjik të koordinuar. Marrëdhëniet Kin-Rusi nuk synojnë të godasin një palë të tretë. Pozicioni i Pekinit për çështjen e Ukrainës është konsistent. Kina ka zgjedhur të mbajë një pozicion disi neutral sa i përket luftës në Ukrainë. Sipas Pekinit, sovraniteti i një vendi është i shenjtë, por të tjerët nuk duhet të ndërhyjnë.